Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Uli në mënyrë natyrale tensionin e gjakut, vetëm duke konsumuar këtë lëngë. Harroja një shprehje e vjetër që një mollë të mban doktorin larg. Një tjetër super ushqim është çelësi i vërtetë për të qenë të shëndetshëm. Bëhet fjalë për boronicat, një ushqim rregullibërës që na ka falur natyra. Dy studime të fundit kanë treguar se super ushqimet mund të ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut në mënyrë shumë natyrale. Gjatë një studimi të publikuar së fundmi, ulëntuesit shkencorë zbuluan se pas një periudhe 8 javore, gratë që kishin hyrë në fazën e menopauzës dhe kishin tension të lartë të gjakut, por jetuan rënje të tensionit pasi konsumuan një dozë me plur boronice të ngrira çdo ditë. Më saktësisht, ato përjetuan 5% rënje të tensionit sistolik të gjakut dhe 6% rënje të tensionit diastolik dhe 69% të rritjes e nivelit të oksidit nitrik në gjak, që ndihmon në rritjen e furnizimit me gjak duke zjeruar rënjet e gjakut. Gjatë studimit të dytë të publikuar së fundi, miqtë që ushqyen me një dietë të pasur me yndyra me boronica të thara, kishin më pak inflamacione dhe tensione normal të gjakut, se miqtë të tjerë që ushqyen me të njëjtën dietë, por pa boronica. Por cila është arsyeja? Në të dyja rastet, ulëntuesit shkencorë akreditojnë antioksiduesve flavonoide, si antiocianina, që studimet të mëparshme e kanë lidhur me prodhimin e oksidit nitrik dhe uljen e inflamacionit. Lëngu me boronica dhe banane, përveç antioksiduesve, ky lëng është i pasur edhe me kalium, probiotike dhe nitrate, që ulin tensionin e gjakut. Përbërësit që u duhen për këtë pije janë: një filxhan me boronica të grira, një banane, një filxhan me kos, filxhan me spinaq të paketuar për bebe. Kombinojnë të gjitha ingredientët në një shtryse dhe i shtrydhni mirë derisa të formohet një masë homogjene. Lëndët ushqyese për racion: 153 kalori, 7 gram protein, 32 gram karbohidrate, 4 gram fiber, 22 gram sheqer, 0.5 gram yndyrë, 110 mg sodium. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarni edhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.